vëllezër të ndershëm, ne me emrin Allahut Azza wa Jell edhe më tej vazhdojmë të flasmi mbi sunete të haruara, e në veçanti me ibadetin më madhështor, më të dashur tek Allahu Azza wa Jell, pas tauhidit dhe imanit, është kryerja e namazit. Dhe për fat të keq, njerëz më me pakujdesi janë ndaj këtij ibadeti. Kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam jo për pikshmërin apo faljen e namazit në formën e dur, po pejgamberi Allahut për namazin me xhamat fliste dhe thonte si kur njerëzit ta din vlerën e prezencës për të falë namazin me xhamat do të kishin ardhë zhagëzë. Gjithashtu mora dhe rasti sot që të falin namaz të drekës me një xhami për fatë keq që imamin aprin të namaz si kur që ban fiskultur Allahu na rujtë. Dhe ati mu kujtua se val ne pse falmi namaz. A falmi se Allahu është i nevojshëm për namazin ton, apo ne falmi namaz për shkak se ne kem emi të nevojshëm për Zotin ton. Dhe mjerisht tham të gjithë vëlezrit të cilët nuk janë të kujdesshëm se ku e falin namazin dhe si e falin, pra i dedikona, i drejtona së pari atyre që nuk janë të kujdesshëm në namazin e tyre, kam frikë se bojnë pjesë në fjalët e Allahut Azza wa Jell, që thotë Allahu Azza wa Jell në Kur'an i Kerim, fawailul lil musallin, mjeri ata të cilët e konsiderojnë vetën se në anë namazli. E pastaj Allahu Azza wa Jell vazhdon dhe thot alladhina hum an salatihim sahun, ata të cilët nuk kanë kujdesje në namazin e tyre. A ka send më të tmerrshëm se ti të dilsh nga shtëpia jote dhe ti amësish një shtëpi prej shtëpive të Allahut, e pastaj ti lidhesh një imami i cili është hajdut më i madh si e ka emërtu pejgamberi Allahut namazin e tij. Për këtë arsye, kjo xhami dhe xhamiet e ngjajshme, lutë Allahun Azza wa Jell që nëse ata nuk vedisohen, Allahu Azza wa Jell i boft argument kundra tyre. Dhe ditën e gjikimit do ta shohim se ja ka vlej me shku në më larg për të falë namazin të sakt, apo ja ka vlej që ne ku të arritmi të lidhmi imamit që të hekmi qafës një loj ibadeti. Kjo i vjen si kur që i japra Allah të në i lipe që po të jap, po ta përplasi për ftirën tonë dhe unë po shkoj në rrugën tim, Allahu na rujt. Për këtë si e vlejë të ndërsh, por tonë atë shumë rëndësi kanë kushtu qështje se namazit, që nuk di që ndo një tematik është këru ma shumë se sa në qështje në namazit. Për shkak se ato i ka friksu vetëm një hadith i pejgamberit Allahut, se në ditën e gjikimit njerëzit parën çështjet që do të pyeten për namazin. Nëse namazin e tyre kanë të sakt, Allahu Azza wa Jell në bazë të namazit të tyre do t'ja pranon dhe vepra tjera. Nëse runa Zot namazit tyre është me mangësi dhe nuk është i sakt, Allahu Azza wa Jell asë që nuk i ashiqon vepra tjera. Për këtë arsye kjo i friksoj ata, i friksoj dhe hadithi pejgamberit Allahut
ku njeri i cili nxiton te në namazin e ti, e pejgamberi Allahut i tha, ktheu falu se s'je fal. A betoam në Allahun azza wa xhel, se për shtypjet e mia janë që ki njeri a fal, shumë ma ka dal, se sa shumë namaze që falen në për disa xhamia. E pejgamberi Allahut qarta si thot, ktheu falu se nuk je fal. Dhe kja është hadithi kërjesor që është bazu Ebu Hanifja rahimeullah në ndërtimin e medhebit të ti në veçanti në çështjen e namazit. Pra vlejo të ndërsh, njëherë dhe përgjithmon të kuptoj se qetësimi në namaz është vajib, është shtyllë e namazit. Pa qetësim namaz e ke vështirë që namazi i të ngritet mbi kokën tonë. Për këtë arsye ne nuk kemi ardhur këtu që njerëzit ti për gdhelmi dhe që amarojmë qefin atyre. Për këtë arsye ja tregu këtë emanet që ta bardhmi nga supët tona dhe ta transferojmë në supët e tyre. Që mos dalin ditën e gjikimit, që të kapën qafët tona dhe të na thojnë se nuk na ke tregu. Ja po ju tregoj që transmetohet nga Hudhejfi ibn Jemani, i cili takon një njeri dhe i cili nxiton të në faljen e namazit të ti. Dhe e pyet Hudhejfa dhe i thot, prej kur falesh kështu në këtë formë, tha që 20 vite. A i tha Hudhejfa se s'ka problem. E dim se je ingazhum, e dim se krize madhe, e dim se ki obligime, e dim se ke familje. Po Hudhejfa ibn Jemani tha me pas vdek në këtë gjendje, kishe vdek jo në fen e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye vëllezër të ndershëm, ne jo vetëm ruknet edhe vajibet, po ne jemi duke diskutu për sunetet e pejgamberit Allahu që atë gjan e gat kanë fol dietarët, deri sa ju kam transmitu thuaj se në çdo ders të këtire që flasmi që Ibn Hibani është përpyq që të gjithë transmitimet që flasin bi sunetin e pejgamberit Allahu ti grumbullon, ti numëron, të na i pregadit neve të gatshëm që ne të kapmi me to. Dhe thot ai njeri që i fal 4 rekate ka mundësi që ti praktikon 500 deri 600 sunet. Për këtë arsye s'ka vepër që ta afron më afër Allahut azza wa xal se sa namazi. Nga se ti me 2 rekate krijen shumë sunetet pejgamberit Allahut. Krijen shumë vajibe dhe obligime. Vepra më afër që të afron afër Allahut a kryerja e farzeve në përgjithësi e në namazit në veçanti.